Partia Socialiste e kërkoi sërish që kryetari i Bashkisë së Tiranës Lulzim Basha të jap dorëheqjen. Kjo pasi sipas saj ai nuk ka lënë asnjë gjurmë pune në kryeqytet. Në një prononcim për mediat, sekretari për çështjet ekonomike në Partinë Socialiste Ervin Bushati tha se kryebashkiaku Basha, njëkohësisht kryetari i Partisë Demokratike, ka dhënë leje ndërtimi për një pallat 20 katësh në parkun e kryeqytetit, duke u tallur sipas time qytetarët e Tiranës. Por pikërisht këtu, si shenjë tallje ndaj gjithë qytetarëve të Tiranës, Zoti Lulzim Basha, kryetari i Bashkisë dhe njëkohësisht kryetari i Partisë Demokratike, ka dhënë leje ndërtimi për një pallat 20 katësh pikërisht në parkun e qytetit të Tiranës. Një monument skandaloz, tallje ndaj qytetarëve të Tiranës, të cilët në ato ditë mendonin më shumë për parqet dhe jo pikërisht për këto vepra të cilat ai më parë i shante. Sipas Bushatit, në këto 3 vite Basha nuk ka lënë asnjë gjurmë pune në qytetin e Tiranës dhe e vetmja gjë me të cilën është marr ka qenë lulzimi i degëve të Partisë Demokratike dhe jo mirëqenia e qytetarëve të Tiranës. Sipas Bushatit, në këto 3 vite e vetmja gjë me të cilën është marr Basha ka qenë lulzimi i degëve të Partisë Demokratike dhe jo mirëqenia e qytetarëve të Tiranës. Në përgjigje të akuzave të Partisë Socialiste ka reaguar menjëherë dhe Bashkia e Tiranës, sipas saj Rama ka intensifikuar serinë e shpifjeve dhe përballtjeve ndaj bashkisë, pasi ka dështuar në qeverisje. E vërteta është se Edi Rama ka bllokuar investime strategjike dhe mira vende pune për qytetarët e Tiranës, dhe kjo sepse për Ramën lufta politike vjen përpara interesave të qytetarëve, thuhet në deklaratën e bashkisë.